Çdo fillim pranvere, sfida mes zgjedhjes së ushqimeve të shëndetshme ose jo bëhet gjithnjë e më e egër sa më shumë afrohet stina e verës. Pranvera është sezoni më i mirë për të filluar dietën pasi shumë llojshmëria e perimeve të shëndetshme e lejon këtë. Ushqimet pranverore të pasura me ujë dhe fibra janë ushqyesit më të mirë për trupin tuaj. Mund të konsumoni sasitë që dëshironi dhe të mos shëndosheni. Këto ushqime arrijnë të reduktojnë dhjamin në lëkurë duke stimuluar humbjen në peshk. Sallata me gjethe të kuqe, bizelet, qepët e bardha, repat, kajsit, spinaqi, brokoli. Këto ushqime, përveç se do t'ju ndihmojnë të ulni peshë, do t'ju mbajnë të shëndetshëm në trupin tuaj.